Che valga Beograd, venga pressione politica e diplomatica per rendere more. Vucic può pretendere promuovere conflitti in Ungheria, nella regione Kosovo. Andercatch, pressione e jashtëm do tjetë që do t'i lëviz, do t'a lëviz situatën. Në rast se nuk do të kemi presion, e gjasat janë se nuk do të kemi presion për aq kohë sa do të kemi luftë në Ukrainë, atëherë mundësia është që ky dialog të zvarritet deri në pikën kur do të dihet përfundimi i luftës në Ukrainë.